Unë gjithmonë thëmë që na pak ondrat tona i rrisim ka pak. Edhe si vetë ka qenë rasti tillë, jo grupi i letë, jo kështu jashtu. Futbol s'ka kur gjithë letë. Futbol s'ka kur gjithë letë. Edhe ma e keqë është që gjithmonë opinionin rrëth futbolit dhe futbolistve e bojnë njerës prej ashtit. Dëshirat jenë shumë të mdoja. Sidomos tash kur na po këqyrim futbol, ka 10 loj i kemi në ditë, apo? E dhe dhojmë që s'pëllujme edhe na si Tottenham. Po shumë në shmëllu që Tottenham është i kushtet që ki, si Tottenham. Kushtet që ki. Në halë asë një klubë në Kosovë se kemi që ushqehet gjithë ditë në restoranin e klubit, në basë të asoj që ka përgatit nutricionisti, në basë të kërkesës trenerit që arsë të rritje ka me pasë. Apo dojmë me lujtë që Gjermania, që Argentina vë dojmë me lujtë. Se Anglia, jo, nuk shkan ashtu, nuk shkan ashtu. Po, prapë po thëmë, gjithmoni kemi na ambicjet pak ma të frynë, se sa që është realitet. A kemi startu keqë? Po, që kemi menu që po e mujmë dy kundështartë. E patëm rastin, nuk e shvizum, po jeta vazhdanë, du të me lujtë prapë. Ne kemi pas Italinë kampion të Evropës, e nuk shkenë kampionat botënur. A mos ndodhen trazina, turbulenca, jo, jo nullë, e kanë analizu kështë gabime dhe kanë vazhdu ma tuti. Po të na jemi pak që kështu ma euforik. Ma euforik, dheri sa ti pimi nga dy kafën në nxezë dhe ma ne qetsohme dhe dhojmë prej filimit. Dëshira është gjithmonë nuk kvalifiku. Gjithmonë. Po, dëshira nuk më varë dhe shpinej. Lojtarë tonë janë 99% që pëllujnë në Evropë. Sa lojtarë për të në pëllujnë standartë? Sa lojtarë janë të lëndumë? Sa lojtarë kanë rampë prej formës? Sa lojtarë janë të lypë klub 3? Të gjitha këtë gjana ndikojnë për me u bo në ekipi mirë, në reprezentacioni mirë që ka me kërë sukses. Që që une menej që halë kur gjithë është krypë. Ka e ndëndeshje, duhet me u koncentru në punë edhe me këshyrë se deri ku kemi me mirë. Nuk më rrimë kërko, me siguri që federata e ndërmerë hapat të cilat i ndorën e saj, sepse si atë që falemonet e për trener, ex-trener caktum, nuk e kam pru lojtartë. Ka pru dikush në federatë që i din këto punë, ullet edhe i thëtë falemderit bashkunim, e lypim dhe kënë tjetër. Pëzëm që Zvicra është prendendi kresor për me halu klubin, po cilë është rivali i Kosovës për vendin e tjetër? Të gjithë të tjertë, të gjithë të tjertë. Nuk ka dalimet të mdoja tash që shka pas për para në meskomtare, reprezentacionë. Nuk ka. Ne i kemi Rumund, që kanë qenë pjesëmarrës të kampionatëve botënore evropiane për para regullisht, ma ndi kanë pas një shkëputje, edhe tash prapë po mundohën e bo një ekip të mirë, një ekip të mirë, për ata po kanë oscilima, po? Izraelin pa jam në të mdhej, po me lojtarë që në luftarak, që po vrapojnë shumë, që po lujë shpejt, e tjera, e tjera. Të gjithë janë konkurent të Kosovës, sepse nivelli futbolit të mbot, po rritët dita ditës, edhe mos po ka ndomi ekipe të voglja të mbaj. Na kemi kontore që janë paraneve të formume, e që s'ka mëri me u kvalifiku në kampionat e Evropian asë njështë.